Së Meridianit, si çdukë të radhën për të dalë kësaj jave e ka DJ Dax. Donaldi, për herë të dytë, është treguar i pamëshirshëm në lojën e tij në Big Brother. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Këtë gjë e ka treguar edhe ditën e djeshme, ku ati ju dha mundësia e ndërimit të njërit prej banorve, duke mos e çuar në nominim dhe duke çuar një tjetër banor të shtëpisë. Ai nuk zgjodhi strategjin që zgjodhi herën e shkuar, duke çuar për shembull tre konkurent të fortë në këtë televotim dhe të shihni se cili prej tyre do të largohej. Ai nuk e ndryshoi DJ Dax, Angel dhe Ilirsha Qirin që ishin tre më të votuarit nga banorët brenda shtëpisë. Siç duket, Donaldi me vetdije është shumë i qartë në ato që ka dashur të zgjedh me të gjithë banorët brenda shtëpisë, duke e çuar edhe kësaj jave Daxin jashtë shtëpisë së Big Brother, sepse ai është në një televotim me dy personazhe mjaft të fortë, siç është Angel dhe Ilir Shaqiri.